E do ta shikues profesori nga Australia dhe ekipi mjekësor i Qendrës Klinike Universitare të Kosovës do të operojnë 29 fëmijë së bashku. Edhe në fakt është një projekt që po vazhdon, ka një vazhdimsi tash të paktën në 10 vjetët e fundit edhe ka sigurisht deri tash qindra fëmijë që janë operuar me sukses nga mjekët që kanë ardhur nga Australia, sigurisht edhe me përvojën e mjekëve tonë në klinikën këtu në klinikën e kirurgjisë së fëmijëve, edhe është një kontribut gjithashtu edhe i shoqatës shqiptare që është një farë ndërmjetësuese në këtë mes. Shoqata shqiptare që është në Melbourne të Australisë, do takime dhe kryetarin e shoqatës në këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe flasim andej për detajt. Po e mirë është që 29 fëmijë pra do ta marrin këtë shërbim, do të kryhet një intervenim i caktuar të ta për detajt i kuptojmë nga të ftuarit që kemi në studio apo jo. Me ne në studio është profesori Pedy Dewan, pediatër urolog, kirurg i përgjithshëm i fëmijëve. Me ne së bashku është edhe Baton Kelmendi, është kirurg i fëmijëve nga klinika e kirurgjisë në Prishtinë. Mëngjesit, Mëngjesit. Te doktori, po tash kemi pas kujdes shumë, se kishte nisë me mësu gjuhën shqipe. Doktor, ju po flisni goxha mirë gjuhën shqipe, apo? Po e kuptoni të edhe ma mirë. Në translation. Që kjo përvoja duket intenzive edhe me... Edhe ende ka nevoj për përkëthusë. Ka nevoj, po. Dhe më thëmë formalitet më duket ma shumë. Jo, po, e kësha nisë me profesorin me kontaktin e parë me shqiptarët. Kur e ka, qysh e ka, se është një komunitet jashtëzakonisht mirë i organizuar duket në Australi, edhe është ajo ideja që e thamë edhe në hyrjet programit me Delfinin, që secili don me bo matë mirën, si me thonë, për popullin e vetë në rasti konkret. We would like to know what is your first contact with Albanian people that are living in Australia? When it was your first contact? Because let's say, we guess that is a very important step toward this cooperation. It's a lovely story. Është një tregim shumë interesant. I first became involved because of children who were being taken to Melbourne for surgery. Por e parë, domethënë, është kyç, ka pas kontaktet e para me pacientët të cilët kanë shkuar në Melbourne, në qytetin e Melbourne-it për me pas ndërhyrje kirurgjike, operacion. And so with our organisation, Kind Cuts for Kids, I had worked in many countries on similar problems. Organizata të cilën më thesh profesori, quhet Kind Cuts for Kids, edhe ka pas, ka eksperiencë, ka pas përvojë të ngjashme në shumë vende të botës, me pacient komplikum. So that the child I was treating, I could see that I would be able to do the further surgery here in the Balkans, so I offered to do that. Pacientin të cilën e kanë trajtuar atje në Melbourne, profesori ka kuptuar që trajtimin e mëvonshëm të atij pacienti, do të thonë kujdesin ndaj atij pacienti, mundet me bë edhe në Ballkan, do të thonë në vendet e Ballkanit. But the progress was very slow. Por progresi në këtë rast ka qenë shumë i ngadalshëm. But then I moved house and my oven was broken. I know story. Mande e ka ndru, do me thonë, vendbanimin, edhe ka pas një problem me një pajisje shtëpiake. Okay. And a wonderful friend, John Taipi, is an electrician who lived around the corner at my new house. Edhe një shok i joni përbashkët, do me thonë, i profesorit më shumë, John Taipi, ka qenë, do me thonë, fëqinji ti që ka letu përballë shtëpisë. And so he came to fix the oven, and we talked about fixing children. Johnny Carr për me rregullu furën. Elektricist. Po, edhe në fund kanë biseda ka mbaruar qysh mirë me përmirësu gjendjen e fëmijëve, me rregullu fëmijët. Then the connection through other people like Cesar Jakupi resulted in the Albanian community in Melbourne coming together to help the connection, particularly with Kosovo, and the rest is history. Edhe në këtë mes mandej është edhe zoti Cesar Jakupi, i cili së bashku me komunitetin shqiptar në Melbourne e kanë bërë këtë projekt i cili ndihmon Kosovën, konkretisht fëmijët e Kosovës. Në fakt kjo është një histori shumë e bukur sepse gjithmonë kontakti me njerëzit e bën atë të vetën, sepse ne mund të lexojmë dikun, mund të dëgjojmë një lajm ose diçka tjetër, por që kontakti pastaj kështu fizik e personal është diçka që mandej e udhëheq gjithë procesin. Sigurisht. Viti 2011 ka qenë hera parë kur profesori ka qenë në Kosovë për herë. 2011 was your first year in Kosovo. Correct, yes. Sa ka ndryshuar Kosova prej 11 vitesh tash? Does it change Kosovo for this period from 2011 until now? Did you notice any changes? There's a beautiful new hospital. Okay. Po, e vërtet. Është një spital i ri shumë i bukur, domethënë është investim që është koda serioz. The most enjoyable thing personally is the spirit of working together with
medical and nursing staff, but also with the families. It's working with the families, not just working on their children. Nësi e veçantë profesorin është, do të thonë puna e përbashkët të cilën e bën me stafin tonë, qoftë stafin e mjekëve, qoftë stafin e mesëm të infermierëve, si dhe kontaktet që i ka, do të thonë, me familjarët e pacientëve, se kur puna me fëmijë, do të thonë, nuk është vetëm operimi me fëmijë, por është edhe kontaktet që i kanë me familje, do të thonë, shpjegimin. Jo, në fakt isha ndalë edhe te ky aspekt. Sigurisht është një kontribut jashtëzakonshëm që profesori bashkë me kolegët e kanë dhënë për vitet e tëra, tash, sidomos pas përfundimit të luftës, edhe me këmbimin e përvojave. Pra, edhe ju keni shkuar atje si kolegë dhe keni mësuar nga përvoja tyne. Si keni gjetë dhe çfarë ndihme ju konsideroni që e keni dhënë për kosovarët, për kolegët e ju i kosovarë? It's a wonderful idea that there is a exchange of experiences and knowledge, and what is Alnia pyetjen çka ishte? Jo, si më thon, kjo çfarë kënaqësie ka marrë kuptimin asaj që edhe kanë ndihmuar për kolegët kosovarë, edhe ky këmbimi për vojave, pak a shumë kjo idea. Can you describe the help that our exchange of experience, what the local staff has gained until now? Yeah. With the work that we do with Kind Cuts for Kids, I get to see a big number of complex cases. Me punën që e udhëheq në organizatën Kind Cuts for Kids, ka pas gjatë karrierës tij, domethënë, ka pas raste mjaft komplikume të cilat I ka zgjidhur. And because that's done in centres that have very limited resources, it teaches you how to use resources better. Edhe zakonisht këtë punë profesori e ka bërë nëpër qendra spitalore të cilat e kanë logjistikën e kufizuar. Në momentin që logjistika është e kufizuar, atëherë tregon domethënë me të e gjen një farë gjendëshmërie për me dhënë rezultatin më të mirë të mundshëm. So if you can imagine doing a very complex rare operation is like playing a complicated piece of music on the piano. If you do it more often, you can do it better. Operacionet kongenitale, këto anomalitë e rralla, domethënë të cilat I punon, janë që gjenden mjaft rrallë. Kështu që nëse me kalimin e kohës punon më shumë anomali të tilla, e krijon një farë eksperiencë në punën e saj. Dhe është e marr një shembull, thotë si me sa më një vepër, domethënë muzikore në piano, domethënë nëse sado që është e vështirë, nëse e bën më shpesh, e perfeksionon. Sigurisht. Patjetër. Ka 29 fëmijë të cilët do të kenë fatin të operohen nga një ekip e shkëlqyer. Mund na tregoni se me çfarë problemeve shëndetësore ballafaqohen dhe pse pikërisht 29 fëmijë? Ka qenë vetëm kaq lista? Janë të gjithë fëmijët që do të përfitojnë apo do të mbesin disa? 29 patients on the list to be operated, and surely they will have a great benefit. Why 29? That was the list, or all the others will be also have a chance to get operated? Yeah, there will be others that will have a chance to have operation, but the greater benefit is that having shown the solutions for the 29, there will be other solutions for other children from the local surgeons. Ka mundësi që lista rritë përzgjedhja, domethënë do të ketë edhe më shumë nëse ka nevojë, do të operohet me kapacitet plot, po këta 29, domethënë të cilët janë përzgjedhur me anomali shumë të rralla, me anomali domethënë mjaft komplekse, do të japin një mundësi që dhe stafi lokal domethënë në pacient të arshëm të bën zgjidhje domethënë optimale sa I përket ndërhyrjeve. Jo, ju kisha pyetur edhe juve doktor Baton, ju jeni kirurg I fëmijëve që ashtu në klinikën e kirurgjisë së fëmijëve. Çfarë keni mësuar nga kjo përvojë, nga ekspertët që vinë edhe nga Australia, e di që kanë ardhur duket nga Italia, nga vende të ndryshme dhe keni që ka udhëtuar edhe ju keni udhëtuar gjithashtu atje dhe I keni marrë këto përvoja. Sa është, si më thon, ndihmë për juve? Në dy aspekte, dhe në kuptimin asaj që kryen disa intervenime të komplikuara dhe në kuptimin asaj që merrni ju përvojë dhe mandej profesionalizoni. Sigurisht, për në këtë stafit kjo, përvoja e profesor Pedit është një përvojë domethënë pak krahasueshme. Ka një përvojë mjaft të gjana të madhe me pacientë që kanë anomali të komplikume. Edhe gjatë ardhjes së profesor Pedit domethënë vizioni edhe diapazoni I dijes tonë dhe ndërhyrjeve tona sigurisht që është I zgjenuar. Përfitimet janë të dyjanshme, po sidomos për neve si staf lokal. Sa fëmijë mund të themi që janë trajtuar ose kanë përfunduar intervenimet brenda kësaj periudhe, 10-11 vjeçare? From 2011, how many children did you treat until now? The surgery for children has been on around 300 occasions, but there have been many more children who have been seen and decisions made about their treatment to guide the local surgeons.
but I'm sure there's been probably thousands of children that have benefited because the training that has occurred of the surgeons who remain here. Deri stashën në gjatë kësaj periudhe janë operuar mbi 300 fëmijë. Okay. Po durim e kuptu një sen që përveç operacioneve na bëjmë edhe konsulta mjaft. Me konsulta ka pacientë të cilët domethënë nuk kanë nevojë më operu, po udhëheqja atyve me konsultime domethënë me regjimin të cilët do jetojnë ka mundësinë e përmirësimit të gjendjes tyre. Kjo e kalon me mijë numrin. Zakonisht kam respekt shumë të madh për doktorët në përgjithësi, sepse është një profesion shumë fisnik edhe shumë i respektuar, sidomos na ka mësuar edhe pandemia e gjithçka tjetër këto viteve të fundit, por që një respekt më të veçantë kam për kirurgët. Nuk e di pse, i vlerësoj shumë. Absolutisht shumë. Nuk gabon. Nuk gabon, sepse është e vërtet. Edhe një modest. Por e dim që duhet mbajtur edhe një mendje të freskët, një koncentrim më të madh. Duhet ndoshta ekstra diçka. Me siguri doktori nuk është vetëm për operime apo jo agran. Me shiu edhe pa Kosovën, pa relax edhe gjithçka tjetër, They have a great respect for the doctors, especially for the surgeons. Yeah. Thank you. And during these operations, we need to keep a fresh mind and fresh body. So, did you have a chance anything to see in Kosovo during these 11 years? Did you have a chance to see what you love in Kosovo? Yeah, I've travelled around a little bit in Kosovo. I've enjoyed Vale and Peja. But there is a... Kelmendi, aje ke dërgu pe, po? Po. Nuk kemi pesë. A që i besa? Okej, që gabojmë nga njerë. There is a Chinese expression that says that if you find a job that you really enjoy, you will never have to work a day in your life. I've found a job I really enjoy. Okay. I kam pëlqyer disa qytete në Kosovë, dëgjoj pejen. Edhe përmendi një proverb kineze, nëse e gjej një profesion të cilën e don atë profesion, asnjë ditë gjatë jetës nuk kam i duk që të punu. Po, se bën punën me qef, po. Jo, në fakt është shumë interesante, po e kisha pyetur doktorin se ju e keni parasysh betimin e Hipokratit, se më thonë, kur vendos me u bë doktor, mandej e ke parasysh atë dhe don me dhon kontributin gjithandej. Si më thonë, kur lëviz në për vendet të ndryshme të botës, edhe më të varfëna dhe me kushte më të vështira, ta zëmë dhe si Kosovë dhe vendet tjera. Edhe kur i kryeni gjithë këto intervenime, gjithë këtë ndihmë që e jepni fëmijëve dhe atyre familjeve, si ndiheni, sa i përmbushëm dilni nga ky mision? We know that the doctors are bound to the Hippocratic oath. So you travel a lot in the third world countries, in the poor countries, and you give a lot of help. You improve the life quality of the children. How does it make you feel? It's a great feeling. The thing that I enjoy most is the sense of the connection and the respect from the families. That is very empowering, gives you a great sense of not so much satisfaction but desire to want to do more because of the energy that you get from the families through their gratitude. It's really very moving. And also the gratitude that I get from the staff. The nursing staff in Kosovo are absolutely fantastic. So good to work with. Sigurisht që jep kënaqësi të madhe, përveç përmirësimit të kualitetit të fëmijëve, që është progresin të fëmijët, edhe kontaktet me familje, se në këto raste ne domethënë bisedojmë me familjen, kemi kontakte me familjen. Falënderimi përveç familjes që është falënderimi që vlerëson mjaft edhe i stafit lokal, domethënë stafit të cilët kemi brenda, ndërsa edhe si profesori e tha që stafi mesëm apo stafi infermierëve në Kosovë definitivisht është i mrekullueshëm. Është një staf që bën një punë shumë të madhe. Sa mirë që po dëgjoj. Cili është një rast shumë specifik, për shembull, doktor, që sa ua tregoni të tjerëve, ua tregoni atë rast. Një rast specifik thjesht për një fëmijë, për një familje, cilën e keni trajtuar, si më thonë, një problem të caktuar dhe mandej ju kalon as shumë breza. Can you mention one of the cases that was more complicated and after the improvement of the case it gave you great joy, satisfaction for that case? Yeah. Can we single one? The one that you remember all the time. Oh, I could talk forever. Okay. But, Mund të fol gjithmonë, se rastet i ka gjitha të rënda. there's been a case of a child who had some surgery for the bowel that had a problem after the surgery, and that's a fact of life of surgery, with something that seemed too difficult to fix.
that required evaluation, one occasion, another operation on another occasion, another operation on another occasion. And today, this week, I've seen that boy where it's this beautiful boy with a very happy family after I've done 4 operations where I thought I could not solve the problem. But this is a beautiful boy with a beautiful family with a very big smile, so that makes me smile. Of course. Ka qenë një rast që domethënë problem pacienti ka pas me traktin digestiv, konkretisht që një popull me zorët, edhe ka qenë rast mjaft I komplikuar për të cilën është menduar që nuk do të ketë zgjidhje. Është operuar e parë, është bërë kontrolla, evaluimi për një kohë gjatë, është ndërhyr prap, është ndërhyr domethënë kryer 4 intervenime kirurgjike, edhe në fund rezultati ka qenë që cilësisht jetës atij pacientit është dukshëm I mirë. Edhe kënaqësi veçantë ka dhënë domethënë kur e ka pa pacientin me buzëqeshje në fytyrë domethënë që është tu shiu jetën tash. Çfarë moshi ka djali tash? What's the age of the patient now? He's about 8. 8 vjeç. But he's had operations on during 4 visits to Kosovo. So Dhe 4 viteve është operuar. the follow-up is so very important. Rather than coming and doing one operation and going away, having a program that follows through. Every 2 years an operation, right? Çdo 2 vjet ka pas operime. Edhe si e tha profesori, përveç operacionit, follow-up apo kontrollat e vazhdueshme, masi që profesori shkon ka rëndësi të veçantë në përmirësimin apo në mbajtjen e gjendjes të mirë të pacientit. Ai takon gjithmonë pacientat? Po vin po besojnë kontroll, a? Po edhe stafi lokal mandej e bën follow-upin. Normalisht. Jo, më pëlqeu profesora e thënë ai proverbi kinez është jashtëzakonisht I rëndësishëm edhe me pas secili prej neve parasysh, po është edhe një thënie që ka bazë fetare, që ta shpëtosh një njeri është si ta shpëtosh krejt botën. Kështu që kjo po besoj është jashtëzakonisht e rëndësishme edhe për ju me pas parasysh edhe po besoj që kjo ju jep një kënaqësi, satisfaksion shumë. Relating to the Chinese proverb, that is correct, is also one of the proverbs that say that saving one life, it's like saving the whole world. Absolutely, yeah. Kështu që ju bëni një punë vërtet fantastike. Apo shkojmë në Australi tash? Shkojmë në Australi, në Melbourne konkretisht, është Sezar Jakupi, është kryetari I shoqatës së shqiptarëve atje. Mëngjesi, përshëndetje. Vetëm zërin në Fotografia po na vjen nga Melbourne, zëri jo. Hajde po provojmë një herë, edhe po besoj që ju dëgjojmë. Mirëmëngjes një herë, zot Jakupi. Përshëndetje. Mirëmëngjes, unë po ju dëgjoj. Po, mirëmëngjesi, po ju përshëndesin edhe mysafirët, edhe kolegët, edhe miqtë e juaj këtu. Në fakt kishim nis pak më na tregu për këtë përvojën që ju e keni me mysafirin që e kemi në studio dhe këtë kontributin që ju si shoqatë shqiptare e keni dhënë atje për këtë, si më thonë, mision, djelisht po e quajmë edhe një mision apo jo. Si ka nisë? Para 11 vjet jemi të buar kështu disa persona këtu, antar të komunitetit, edhe lindi ideja për të dërguar, për që të dërgojnë një ekip mjekësor. Edhe natyrisht ne kemi patur edhe kontakte me profesor Dewan, edhe para asaj kohë ku ka operuar një zonjë bamirëse në Australi. Australiane kur u hap Shqipëria, sillte fëmijë nga Shqipëria me smundje, me çështje fizike shumë të rënda, edhe profesor Dewan ishte I operonte në Melbourne. Kështu, domethënë aty lindi ideja, bëm një fushat midis komunitetit shqiptar këtu në Australi, të buam të holla që filloi vizita e parë në vitin 2011, edhe vazhduam me ato fushatat që natyrisht që për financimin, që natyrisht profesor Dewan edhe gjithë ekipi në të kaluarën ekipi ka qenë 3-4 mjek, edhe doktor, edhe antar tjerë. Ata gjithë e bëjnë këtë pa asnjë pagesë. Domethënë e lënë punën në Australi, vinë aty vullnetarisht I bëjnë gjithë ato që ne vetëm ja mbulojmë ato shpenzimet të udhëtimit nëpër hotelet aty në Prishtinë, kështu. Natyrisht në këto 11 vitet e fundit, 11 herë e ka vizituar Kosovën, po ashtu Shqipërinë, edhe disa herë Bosnjën, kështu Sarajevon,
Prandaj kjo ka qenë natyrisht si për komunitetin tonë një nga iniciativat më të rëndësishëm që kemi marrë për t'i ndihmuar njerëzit në vendlindje. Zotëri Jakupi, pasi që jeni kryetari shoqatës, më siguri keni informacione dhe statistika, sa shqiptarë jetojnë në Australi dhe si ka lindur ideja që të emigrojnë në një vend kaq të largët? Për afërsisht, statistika zyrtare e qeverisë, që merret çdo 5 vjet, e fundit ka qenë 16.000, por kuptohet ajo nuk i përmbledh të gjithë kështu, pse natyrisht kuptohet shumica e shqiptarëve që jetojnë në Australi, fillimisht shqiptarët emigruan në Australi para 100 vitesh nga zonat të Shqipërisë, edhe natyrisht këto 40 vite të fundit kanë erdhur kryesisht nga viset që ishin të ish Jugosllavisë, Kosova, Maqedonia, Malizi, Presheva edhe viset tjera. Pra, ne mendojmë që janë aty rreth 25.000 shqiptarë që banojnë kryesisht në për disa qytete. Melbourne është qytet që e ka shumicën të shqiptarëve, pas Melbourne-it në Sydney ka komunitet të dukshëm, në Adelaide, Brisbane edhe Perth, edhe në disa vende tjera që janë rurale, bujqësore. Në fakt, Zoti Jakupi, se nga njerë shqiptarët historikisht e kemi pas të problemin e organizimit, edhe e bashkimit rreth një kauzë, rreth një qëllimi të caktuar. Kur ka ardhur, si më thonë, kur ka ardhur momenti, edhe jemi bërë, po kemi pak kështu, si më thonë, një farë probleme duket gjenetik në organizim. Po të shqiptarët e Australisë, ndoshta edhe për shkak të distancës, kjo më duket që nuk vret, ose vret fare pak. Do të thonë, shqiptarët janë atje shqiptarë, pavarësisht. Po pra. Edhe pavarësisht, si më thonë, periardhjes nga vinë, njën si shqiptar me këtë termin e përgjithshëm. Sa të organizum jeni, në fakt, sa jeni të kënaqur me këtë organizim që ekziston mes shqiptarëve atje? Po, natyrisht atë që the, me qenë se jemi më të largët nga vendlindja, kontinenti më i largët, faktikisht në çdo tubim, në çdo mbledhje, në çdo mbrëmje, në çdo kauzë që the ti si kjo e profesor Dewan edhe këtyre tjerëve, aty nuk ka asnjë dallim, domethënë aty kontribojnë të gjithë. Natyrisht ata që kanë gjakun shqiptar, pavarësisht ku janë lindur ose prej ku janë prindrit ose gjyshrit ose stërgjyshrit, është me vërtet një arritje shumë e madhe, edhe gjithmonë ka qenë kështu edhe shpresojmë që do mbetet kështu. Faleminderit shumë, Zotëri Jakupi, për të linjë të drejt për drejt nga Australia. Edhe njëherë tjetër kemi me bisedu sigurisht edhe mëngjesisht për me njoftë edhe më mirë komunitetin shqiptar atje. Patjetër, ju faleminderit shumë për kohën edhe vëmendjen. Shumë kënaqësi. Përshëndetje ke gjithashtu edhe nga mysafirët këtu në studio. Faleminderit shumë, Zoti Jakupi. Hi, Pedy. Greetings. Mirë, kur ka ardhur dhe sa do të qëndrojë dhe sa ditë do të merr kohë operimi i Kjo pyetja tipike për mërkimtarët. Sepse vërtet e dim që është koha e kufizuar dhe sa operacione ditë realizohen, apo si shkon kjo? Me datën 29 me njerë është angazhuar në punë, edhe do të jetë prezent deri me datën 10 qershor. Me 10 qershor do të thonë përmbyllim komplet programin, ndërsa me datën 11 profesori kthehet. Gjithçka është organizuar mirë, sa operacione ditë? Por organizimin ja lëm profesorit me vlerësuar, kemi organizuar mirë. Okej. Atëherë jo po e pyesim profesorin. Si kanë organizuar këtë pjesën, si më thonë, e organizimit e kësaj praktike që duhet ta bëjnë këta, logjistike. How the things are organized during your stay? Are you satisfied with the things that we organized? Doktor Batonis na dëgjon. I'm not listening. You can talk freely. Very well. I wish there were 28 hours in the day, though. Yeah. We are very busy. Organizimi është shumë i mirë, edhe profesori thotë kishte qenë dita 28 orëshe, se jemi shumë në zonën, ndërsa organizimi ka shkuar çdo sent domethënë sipas planit. But seriously, organized very well. We arrived having rested in Vienna. We went straight to the hospital to do a clinic.
with the patients ready to go, and we did one operation which was relatively urgent, so we arrived and started working straight away on a Sunday. So it can't be better organised than that. Çdo sen ka qenë organizuar do thonë në mënyrë jashtëzakonisht mirë. Profesori ka ardhur, një natë përpara ka pushuar domethënë në një qendër jashtë Kosovës për shkak lidhjes së fluturimeve. Në momentin që ka ardhur kemi filluar me kontrollet e pacientëve, mandej ka hyrë në sallë, e ka kryer një rast, është vazhduar me kontrollat, kështu që çdo sen është. Edhe operacioni i parë ka qenë të dielën apo jo? Po, ne do thonë na punojmë non stop. Profesori, a ka ardhur bashkë me një ekip apo është i vetëm ju i asistoni? Normalisht ju i asistoni, jeni aty po. Ekipi komplet domethënë. Ekipi komplet. Did you came alone or did you came with your team? With one other member of the team who is a medical student from a university that is an international university to try and spread the word of helping around the world, teaching the surgery but also spreading the philosophy of we're the same planet, we need to help one another. Profesori ka marrë një studente me veten me universitetin ku jam mësim, edhe cila domethënë do ta sheh benefitet e punës humanitare dhe gjithashtu domethënë që thotë spreading the word, me përhap fjalën e të mirës punës humanitare. Me përhap të zakon apo jo, sepse është vërtet e mirë se ardhur. Edhe pas vazhdimsi jashtëzakonisht e rëndësishme. A ka ndonjë plan diçka tjetër konkret që do ta bëni pas kësaj, pasi që jemi liruar pak nga pandemia dhe jemi më të lirshëm me uftu për shembull ndonjë ekip nga Kosova? Shkoj në Australi, ka ndonjë plan së shpejti? Do you have any, because now the pandemic is over and the borders are open, do you have any concrete plan, for example, that the team from the Kosovo surgeons to visit Australia to operate there? We have a slightly different plan, and that is to link surgeons around the world through some technology that's being made available through an organisation called Ohana One. They are based in America, and so that Baton will have a pair of glasses that he can be doing an operation in Pristina, that I can be sitting in Australia and supervising the complex surgery being done here in Kosovo. So that's one step. Teknologjia na I ka dhënë disa mundësi të reja, edhe një mundësi janë disa lloj syze, të cilat ne I quajmë si lloje virtuale, që lidhen domethënë nëpërmjet lidhjes së internetit, edhe operacioni I cili bëhet në Prishtinë ose diku tjetër në botë, mundet mu mbykëqyr apo edhe mu zu prej dikujt që është me mijëra kilometra larg. Zoom surgery. But with better technology. Teknologjia shumë më specifike në këtë rast. The other is that Dr. Kelmendi has come as a team member to South Africa. E dyta është që kam qenë pjesë e ekipit profesor Devanit në Afrikën e Jugut. Okay. So soon we will do an operation that is being done by a surgeon in South Africa, being observed by the doctors here in Kosovo, with me supervising from Melbourne. Edhe plani I ardhshëm është që operacionet të cilat kryhen për shembull në qendrat e Afrikës të Jugut që përndryshe janë qendra mjaft avancume, do të shoh anëtarët e ekipit tonë, domethënë klinikës tonë, kolegët tonë, do t'i shohim prej Prishtinës, ndërsa ka gjithë kjo do të mbikëqyret prej Australisë me profesor Devan. Jo, në fakt isha nuk e dini se s'po do të ndërprej, po Do you want to add something? Yes, we may have a successor to my left. It will be an honor. Jo, ne trego për publikun. Profesori thotë që domethënë pjesë të ekipit Kosovës mund me vazhdu trashëgiminë e profesorit për punë humanitare në vende ndryshme. Edhe bravo, gjithmonë kam pas një trashëgimi dhe një respekt të madh për profesorin, për gjithë këtë kontribut që ka dhënë për vendin tonë. Po jo kisha me pyet profesorin për shkakun se u thon në për vende që janë kryesisht në zhvillim, apo jo që disa nuk I kanë kushtet edhe shumë të mira, si thonë edhe teknologjia normalisht që e dim tash ka avancuar shumë dhe është e domosdoshme. Si ja del me u përshtat me, si thonë, në ato rrethana, apo a është ndonjë problem, apo për profesorin është e kaluar me kjo? Knowing the fact that you're visiting the third world countries or developing countries, how did you cope with the obstacles that you encounter on your stay? Or you get used to it, or? Yeah, with great pleasure, I think is the short answer. What I have learnt by visiting countries with less facility is that the important things in medicine are your hands and your head, and effectively just a knife and fork. They are very, very important. The simple things are very important. Taking the history, doing the examination,
the tests are less important if you do the first two very well. So it's been a pleasure to see how simple medicine is if you do it thoroughly. Të marrë parasysh faktin që konsumitën e kohës e ka kaluar për vende të botës treta, apo në vende të zhvillimi, ka kuptuar që rëndësi të veçantë kanë, domethënë, dija edhe ne i quajmë shkatësit apo skills. Edhe vullneti. Edhe vullneti sigurisht është aty. Laboratoret apo pjesa e teknologjisë e cila është domethënë mjaft e avancuar, në këtë rast mundet, në disa raste mundet mos më marrë që shumë parasysh, në rast se merret domethënë historia e pacientit, që marrim na që quajmë anamnezë, domethënë të dhënën e pacientit në mënyrë korrekte. So maybe just one small example of how inventiveness solves resource problems. Ndonjëherë edhe modifikimet apo gjendshmëria për me improvizu jep zgjidhje goxha të kënaqshme. If you're operating and you need to, so we do in urology surgery, we do operations to repair abnormalities of the penis. Në për shembull në operacionet të cilat janë urologjike, shpesh kemi raste të dipërojmë edhe këtu që bëjmë domethënë anomali tronda kongenitale të organit gjenital, penisin këtë rast. And while you're doing that surgery, you need to stop the bleeding by using a tourniquet. Gjatë të operacioni shpesh për shembull për me ndalë gjakdedhen e përdorim një sens që quhet tourniquet. Do të thonë lidhje me një farë trake të gomës në bazë që e nal arterin. So in Pristina, they simply take the thick rim of the end of the glove and use it as a tourniquet. Why not? Perfect. It works. No cost, almost no cost, perfection. Edhe e ka pa një sens që kemi improvizuar na qysh shumë më herët, por shkak se nuk kemi pas tourniquet, dorëzat kirurgjike ka një farë rreth gomës e cila si trak, ato e nxjerrim edhe me ato e përdorim, do thotë është funksionon mirë. Shumë mirë. Po funksionon, edhe na jemi mjeshtër të improvizimit, se na i kam shumë nevojë. Masters of improvisation, because from the need, not from... But reaching perfection at the same time. Po veç duke bërë perfeksionim sigurisht. Po. Shumë mirë. Ndoj shembull tjetër? E lojmë me kaq. Shumë faleminderit profesor Qerra. Faleminderit shumë. Thank you very much. Ishte kënaqësi bisedonim me Shumë ju. Was a pleasure. Edhe është një farë motivimi sigurisht për gjithë ata që kanë mundësi me bë edhe me dhënë më shumë prej vetes me bë këtë punë, sigurisht për gjithë njerëzit që kanë nevojë. Është po besoj kënaqësia që secili merr pas një kontributi apo jo që e bën. Doktor Baton duket që është ngjitse kjo. Sigurisht. Se ju e thotë që keni me vazhdu këtë përvojë. Po, si E tha profesori, i profesorit. Po, klinika ju komplet jeni jemi. atut. Gjithë jemi aty, domethënë, komplet stafi klinikës është i impenjuar maksimalisht. Domethënë nuk e kisha veshur dikon, krejt jemi aty të impenjuar maksimalisht. Bravo i qoftë. Edhe po shkojmë tutje, po shputemi në fakt nga studio me pak sekonda marketing, me një pas rikthehemi mandej edhe me historit, materialet tjera që janë përgatitur për sot.